Cikli Bisedë me autorin, I organizuar nga Biblioteka e Institutit Shqiptar të Mendimit dhe të Qytetërimit Islam, mbajti takimin e titë radhës në mjediset e panajirit të 18 librit Tirana 2015 në Palatin e Kongreseve. Iftuar ishte publicisti dhe shkrimtari Agim Baçi, për të zhvilluar me auditorin e interesuar një bisedë njohëse dhe prezantuese për librin Leximi I mendjes së muslimanit të autorit amerikan Hassan Hathout. Në këtë bisedë morën pjesë studentë të moshave të ndryshme, pedagog, mësues dhe intelektual nga Tirana e Mëgjerë. Takimin e çeli në drejtori I AIDC-s Alban Kodra. Ai falenderoi pjesëmarrësit në emrin e institutit dhe të drejtorit të tij, doktor Ramiz Zekaj. Më pas, theksoi se autorët e ftuar në ciklin e bisedave që organizon Biblioteka e AIDC-s, përgjithsisht flasin për veprat e tyre, por kësaj radhe autori do të fliste për përvojën e tij si lexues dhe jo si shkrimtar. Ky libër është pikërisht një nga synimet e autorit që tua bëj të prezantoj Islamin shoqërive perëndimore të këtij lloji qytetërimi, le të themi kështu, në një formë të tillë që të krijojë imazhin e dur për çfarë Islami është dhe ai kështu e nis librin. Në këtë libër duhet të shpreh atë çfarë Islami nuk është dhe që njihet në disa shoqëri apo në perëndim dhe ta shpreh prapë për atë çfarë ai është. Zoti Baçi e nisi bisedën e tij duke nënvizuar se gjatë veprimtarisë së tij si kritik ishte marrë kryesisht me vepra letrare dhe quajti përgjegjësi. Diskutimi mbi një vepër të profilit fetar, siç është libri Leximi I mendjes së muslimanit. Ai u shpreh se libri në fjalë e kishte lexuar këtë vit, duke u endur në vendet e shenjta islame, ku kishte shkuar për të kryer ritualin e haxhit. Përsia që me cilën ky autor ngrindet këtë debate, më të rohë që jashtë zakonisht për këtë dhe. Mendoj që është një ato libra që vlen të debatohet, sepse shtron në disa nga çështjet më kryesore. Një nga ato për shumë është që edhe në Shqipëri, prej shumë kohësh, muslimanët më shumë kanë qenë ato që farë kanë menduar të tjerët për ta, dhe jo që farë janë ato në të vërtet. Por ajo që më duket me interesën, është raporti thirësis, a jemi ne të këshiluar për këtë lloj komunikimi dhe a kemi ditur ne ta prezantojmë vetë vetën, a e rrofim ne për ditëshmërinë tonë, a dim ne të komunikojmë me tjetrin, a jemi ne të gatshëm të t'i themi gjëra siç duhet, domethënë, a vetëm flasim apo edhe dëgjojmë tjetrin. Ndërkohë që jemi të këshilluar që të flasim me njeriu në duhur, në kohën e duhur, me gjërat e duhura, në vendin e duhur, pra ajo çdo bisedë mund të bëhet me këdo, kudo dhe kurdo. Duke vazhduar në tej analizën, Zoti Baçi theksoi se libri na përcjell iden se është e mundur për të jetuar si musliman në çdo cep të botës dhe se besimtari mund ta ndërtojë vetë imazhin e tij dhe të fesë që i beson. Por kjo arrihet kur besimtari ndjek me krenari dhe dinjitet rrugën e diturisë dhe të përmirësimit të vetvetes, pa shfaqur inferioritet, sepse nuk mund të bashkohet te një musliman feja dhe inferioriteti. Ky libër dhe shumë libra tjerë, po ky libër ka të bëjë të ishi drejt për drejt, sepse është një njëri që ka jetuar midis Edimburgut, një nga universitetet më të njohura sot në botë, domethënë dhe në botës arabe. Ju ka dashur që përgjigjet dhe perëndimorëve dhe arabëve. Ju ka dashur të shikoj domethënë se si futen këto gjëra, domethënë dhe më shumë është një shembull për të kuptuar që nuk ka pengesë fare në asnjë cep botës me tu si musliman. I krijojmë ne vetëm një herë pengesat, domethënë. Kur s'ka në si cëtë botës, imaginon Shqipëri që s'ka dhe s'duhet ke. Ndaj dhe pytja është, a jemi ne të gatshëm të prezentojmë vetën tonë me krenarinë e duhur, ashtu si që duhet? Kjo kërkon pasaj dituri. Pas kësaj analize, takimi vijoi me diskutime, ku pjesëmarrës të ndryshëm që e kishin lexuar librin më parë, shprehën përshtypjet e tyre nga leximi i tij. Diskutimet u përqendruan në mënyrën e bukur të prezantimit që autori, doktor Hathout, u kishte bërë parimeve të besimit dhe shtyllave të islamit. Si pas tyre, kjo formë prezentimi ishte shumë e përshtatshme për një lexues të shoqërive perëndimore, apo të çdo shoqërie tjetër që nuk është e njohur me mendësinë fetare të të jetuarit. Në mbyllje të takimit, kryetari bordit drejtues të AIDC-s, doktor Faruk Borova, e falenderoj Zotin Baçi për analizën e ti interesante dhe i përshëndeti pjesëmarrësit për diskutimet që zhvilluan.
Pastaj, i ftoi lexuesit të rinj, studentët dhe intelektualët, që ta lexojnë me vëmendjen librin Leximi i mendjes së muslimanit, sepse do të përfitojnë prej tij shumë çka. Më pas, biblioteka e AITC u dhuroi të pranishmëve nga një kopje të librit dhe i ftoi të vazhdonin bisedat në koktejl e shkruar me këtë rast.